10-25 minuta dhe ne jemi rikëthy në pjesën e dytë të programit të mëngjesit dhe do të vazhdojmë që ndrojmë së bashku deri në orën 11. Unë kom paralajmëru dje dhe po a përsëris edhe sot ndërkohë dhe do të shifni që në pjesën e dytë të programit të mëngjesit, ashtu si që dhe ju thash, është shtunë, është fundjavë, jeni në pushim edhe ju edhe pjesa me modhe e atyre që kanë mundësi të pushojnë, do të ofroj mundësi që të relaksohen dhe të kënaqen pak me këtë pjesë të mbetur të programit të mëngjesit. Thamë që do ta kemi këtë Mrush Januzin. Ja ku kemi këtë Mrushin dhe arsyeja pse është Januzi sot këtu është që ai për herë të parë ekskluzivisht sot për radion dhe për televizionin Fontona do ta promovoj një këngë kushtuar një bashkëqytetari ton, një punëtori të urtë, të mirë, të ndershëm, është fjala për këngën që i kushtohet Enver Nicajt. Ma vonë do të flasim për këngën, edhe ma vonë do të agjegjojmë edhe këngën. Mirë po të them dhe njëherë dy këngë të fundit të cilat po ashtu ekskluziviteti i transmetimit i është dhe në radios dhe televizionit Fontona, është një këngë autoriale që e ka kënu vetëm Mrushi, por është edhe një këngë që e ka këndu së bashku me rapsodin Rifat Berishën. Edhe kënga e cila do të promovohet sot, pra hisën e vetë në sukseset dhe rezultatet që do t'ja rri kjo këngë për poshtë e Mrushit si këngëtar, si autori i këngës që e këndon këngën, autori i vargjeve apo i tekstit të kësaj këngë dhe i muzikës është Drini, i vargjeve është vetë Rifat Berisha. Me pa mundësi që Rifati tjetë sot me neve këtu dhe ajtë na i flas pak fjallë, mirë po për gjitha këtu do t'a kompenzojmë me një bashkëbisedim që do t'a bëjmë me Emrushin, me Mrush Januzin. Emrush, përshëndetje, mirë mëngjesi dhe mirë se jemi. Mirë mëngjesi, përshëndetje për gjithë dhe gjustë dhe për ju. Emrush, vullë bërë më do këtë ja keni shmë ku? Nuk më ke pati. A unë është kom pati? Nuk më ke pati. Ku këtë mu të mbjesh ka? Unë e veç bje. Që ta në rafshi kom pati tonë. Veç bjeshve. Bjeshve, po faleminderit për i të mollit Rifat Berisha më shdjergu për i bjeshke edhe në prunin në rafsh, edhe më qitin tamën në asfalt. Po i ta shobo kalë me të nëzit në bjesh kapet? Ja. Po se bukur thekshëm për ja thu edhe në duet me Rifatin. Ajo është shumë ma i knoqen se sa unë. Sa ai një farformë ai ka dëshira tina më e madhe është që më lonë gjenerata, më lonë ti po do më thonë më lonë zonsa ai. Më lonë zonsa, më lonë krimtari ka shumë të madhe, ne jemi ngjarje, ne e dim, po ai nuk ka një farformë, po e them tash, nuk e ka asnjë lloj xhelozi ai mënohet çdo njonin me ngrit, mënohet çdo njonin me bë më të madh, ndoshta edhe se vetë. Edhe i ka afru mundësi bashkë kush ka pas shef me bo duet me Rifatin. Do me thonë, tamën kush ka pas dëshirë me konë prantina, ka mujtë me konë prantina. Dijune me keqarë dhe po e thëmë shumë këngëtarë që niveli i kongës tyne me Rifatin është po ka pranu dhe ka bo duete që ka ndalë shumë sukses. Ka pranu, ka bo duete, po qëto që te afron nga të veti, na që e thojmë një fjallë popullore, dhe bënë muslimon me zërë. Që kohë që kjo? One të zabiti po shikjojnë turbi, një ho, sa shumë dekun në dhe po hije. Një lidhe pak. Më surrit meq, veç me të vërtet diferenca e timbrit, e ngjyrë zonit, e tonit, është minimalin mes teje dhe Rifatit në këtë rast. Domethënë vish për ata që njohin bukur mirë, se ajo lidhshmëria nga vargu i Rifatit që po kalon te te, domethënë do të më konë bukur më pas vesh muzikal
Për me ditë që bëhet fjalë për dy këngëtarë, s'është më rëndësia ja jetia ka mund të jetë dikush tjetër. Po. Unë thash, ajo është shumë i madh, ajo është shumë një vet qysh e ka bon këtë këngë. Domethënë Idris Seferi është i luftave shumë më të hershme, kryengritjeve më të hershme, po e ka ringjall. Edhe një herë e ka bon shumë interesant me këtë këngë e ka bon. A mundet me në gjetë regjia në YouTube që të këngë me pas sa ka pas sukses? 255.000 vete e kanë dëgju këtë këngë. 1/4 milionit. Për çfarë këngë bëhet fjalë? Për Idris Seferi. Qysh e ndete ideja, ndete realizimi? Krejt kanë qenë ide të mallit Rifat Berisha. Edhe aje ka bo, edhe tekstin, edhe dijet muzikën, po edhe Drini, djali i Rifatit, i ka bo ato ingjezimet, ato rregullimet. Rekord studio. Po, rekord studio. Si nështë nuk ka nështë ma të mirë. S'ma mërmenë. Që shërte ideja? Kush ku i ofroj bashkëpunim qëtu? Po qërë, na kështu prapa skene, rrim shpesh herë, vjen Rifati, e du shumë shpirtnisht e du, edhe e ka po pak që kom prirë ose talent këtë drejtim, edhe vet ideja e tina është. Është konga e parë që e bëni duet me Rifatin? është konga e parë, po. A po të tremi që është? Po, Shuj. Së ndërpreje këto tash. A po të tremni, seriozisht? Shumë, se jo pak, po shumë. Po, qësh më thonë, bre, të bën a i muni mirë, të bën muni lirshëm, thot hajtë që mirë e ki, po kur thot Rifat Berisha që e ki mirë, apo din, pak e nin vetën gjallë, po edhe këtë kongë e ka shkru edhe ka komponu bashkë për shpirë temin se e din natyrën e punës fare e kom edhe që e do mbjeshken dytë edhe i do bardhokat edhe kjo është bo bashkë. Jo, Rifati e donë kusin e dhene, tombin se bardhokat si donë fare? Ja, shumë i donë. I donë, ha? Jashtë mos e donë bjeshken edhe bardhokat se baba i tina deri në vdekje i ka pas bardhokat. Edhe donë bjeshken bojshe, shtu që e kanë edhe tradit familjare. E teksti kësaj kongës dytë? Rifati është. A do më thonë, kjo është, nuk është e përpunume? Jo, se na patëm pak një farë problemi me këtë kongë, se një vajzë atje prej Trenice po mduket e kish pa morë dhe kish pa bo spot me kongë. Që me qëtë kongë? Po me qëtë kongë. E kjo kongë autoriale ju? Kjo kongë autoriale, drejten Radio Televizioni Fontona, gjitha këtu, po tani i ram pak masë dhe pe bëjshin tash cover aty, që s'po di qka po i bjen ajo. Një farë kopje. Një farë kopje. Po fotokopja nuk delë si originali. Krejt e kotë është. Po, une, jo që më pengon mua, jo se një farë formë është edhe knatësi, me ta knu dikush kongë. Po une nuk kom dasht mundin e Rifat Berishës me shku, me morë dikush, që më thonë, valla u konë kongë e livadhëm. Nuk është kongë, adin kongë e fushë, që është kjo. Së kongë kjo? Kjo është kongë e shkru me... E shpikne. Po, normal, e shkru me... E nuk është e shkaravitje me dishka aty, absolut, jo se... Pe 7 kongëve bënë një kongë, që është kondorë. Jo, këto kërkun nuk e gjonë. Është kongë e stilit ma të hershëm, është kongë folërike, është kongë tamon rekse që shtunë. Po, rekse. Se që to kongë, që ti zhondrit, ma mirë i dion se ti e Rifati, po që to se kom mi. Po, që to është esenca. E pranoj, edhe kom dëgju, me vëmendje kom studiu, nuk kom mujtë më gjithë që është qnuk për ndonjë kongë tjetër. Jo, absolut, është e shkrume vetë pe i dorë si Rifat Berishës. A ki kërku ti më ta përshtat që të kongë? Ky ma ka përshtat mu se ky ka ditë
qefin tem. Me dhene me bardhuke. Me dhene Ku me drejnë grupe. bardhuke, o pa shatë modhin. Me gimi syllin që ja kishit vetës, ka ditë gjojë që. Edhe atë gjest e kem bo, po e kem bo për të mirën e argimit, nuk e kem bo bashkë për veti, po nuk e ka, është largë pensionit, Edhe halo. mirë ja ki bo. është të punu, të jetu në Suedi. Mirja ki bo, se s'na thirë kënë kos dhena, s'na thirë kemi telefonate mërësh. Ok. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë më ngjesi. Mirë me ngjesi se qërë Mehmeti. Edhe juve mirë më ngjesi. Ju përshëndes nga fshati Ljubov, komunja i Stogut, Gjevat Ademi. Hajde Gjevat Ademi mirë se erdhe pej Ljubove. Jo pej Lekove edhe pej Zvicre pej dyjove. Që dhe pej Zvicre. Po Desha që shje? përshëndes ty, stafin, edhe musafirin që e ki aty të kokë rëzit fort që e kom mik dashur. A bjeshka? A bjeshka edhe Tom Lidhane. Qa zete po mdo këtë tomli më fort. Po, Qka do më thunë Gjevat për emrushin? e mrushin, kom nejtë këtë pak kom Zvicër me ta, edhe kështu si mik e si aran e përshëndes edhe juroj gjithat mirat jetë. Falemderit Gjevat, shumë falemderit. Edhe ju zë që me metin gjithashtu me gjithë stafin e me gjithë atë kolektiva të ku e kje. Faleminderit shumë. E ju përshëndes një ditë lumëtur e të gëzushme e miru pofshim. Hajde gjithat mirat. Shumë falemderit Hajde Gjevat. kalofshi mirë, tu më të mira. A të nxje Gjevatin? Po qështja. Edhe i telefonot tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush për na përshëndet? Ademi Filipioni. Afrimi për i Lipionit. Ademi. Ademi. Ademi nga Lipioni. Adem që shie? A, mirë të në kome timi në mërë të gjithë. Hinë mërhije mërë burti, më së rëndili. A, të në hirë të zanë. Roje plazhit i shala sje. Jo. Adem, shka do më nga thonë? Dhe më përshëndetje, musafirin që ki qëtër shumë të përknejtë një me e Berisha. Hajde kalof shmir, Adem. Falemderit. Cëllën e donë për këty në dy kongë me mosh? Pa i valla s'di si mi da, si mi vra. Si me i vra. Po valla. Shumë të mirë për veti kom një knatësi shpirtërore me këto dy kongë. Dini edhe kom që tash që kom bo diçka në këtë drejtim. Se na kënoj me Demushin, me vllahun tim, me Avnirigjin, ne jemi konë grup që është se heret jemi konë edhe në televizion. Të na këtu, po. Po, edhe shumë herët kënojmë, po na gjithmonë kemi kënu kongë të Rifat Berish, kongë të Bariush Dodz, kongë të qytyne kongëtarve që ka jenë drafshit do gazinit. Po diçka bashkë tonën nuk kem pas. E për me dalë tamon një kongë si duhet, unë mendoj si janë qëto dy kongë, po edhe që kjo kongë e sodit që kemi me pas. Me promovu tash. Me promovu. Po. Cilat jenë projektet e mësh? Se tash je hinë në këtë rrugë. Vallaj Po tash shihet që thjesht po të hanë pazari. Tash duhet me kontribu. qyre tash ti Se unë atë s'ka gjo ma mirë. inshallah Se kur e shen njeri vetën që s'është për një punë e i drevet zanatit vetë për çka është. po pasha zot. Mirë po ti po shihet që pe hanë pazari Na pikrisht për çet punë kemi edhe punë dytësore, punë tjera, domethënë aty nuk kemi fokusu bashkë veç në muzikë se në çet zhonrin që po knohet tash në për restorane, në për dasma, dyqë është smujta me zjetë vetën se akom nisi që. Si që s'ma ka morë menje me nisi. Kështu që për projektet e arshme, inshallah është Rifati me shnet, e me jetë gjatë, e me të mirë, unë tash nuk muj me dalë pe i kësaj. Nuk ka shansë. Nëse ai më ofron diçka, unë prapë do të vazhdoj. Po në asnjë mënyrë nuk muj me tash me 2-3 kongë që patën sukses, tash unë me qu kryt me bo diçka. S'po muj, edhe nuk janë nisi. 300.000 vetë më kanë ligu. 300.000 vetë, po falenderit për ati, babush. Kalojmë të i telefonot tjetër. Alo, përshëndetje. Po, ju ngo tjeta. Tu nga të shaq rota. Po një ljodha që shënja senja. Jo, shaq, po që shjeti.
Ka herë mirë, po me ju gjithë ma mirë, po mua për ditë e ma mirë. Qysh po kalon, qa po bon? Valloha që tu t'jetë jezdet që këtuën e qaj, tu pi, tu t'shqiqu, ti musafir, ta tu i përshëndes atë musafirin. Faleminderit shumë. Ra ato ma të mirin. Qysh po kaloni? Mirë shumë, shoq. E përshëndes musafirin, a do shta një pytje me e bun qëfë se bon. Hajde bonja, shoq. Hajde për hajna këtu, ta kone... Veç jo që shë ki zanote mi bo do pyetje pa lidhje. Jo, pa lidhe, jo, valloha me lidhe, në kom për hashim to që ne e din. Jo, vallaj nuk e din. Për Ibrahim Rrugoven? Për Ibrahim Rrugoven, po. Ta hongsha zemrën. Ta hongsha zemrën. Pedrënico, Po, respekt, faleminderit. Shkojmë i telefonot tjetër. Ale, përshëndetje. Përshëndetje. Kush për na përshëndet? Ju përshëndet pa i të leta nga Fajgusi i Gjermanisë. Oh, edhe një herë bre qatë emen. Faik Letaj. Faik Letaj. Po. Po si jere Faik? Mirë, faleminderit. Po ju themi. Prej kajtë për na telefonon o i herë? Jena për fshatit Dallasha e Komuna Gjakovës, jetoj në Gjermani. Dhe sa ti përshëndes juve dhe komtarin, sa për tash që në jo këta, në kam drejtën për herë parë për ndëgjaj, e përzej për zanën që e fa, e përzej për njën që e ka gjithë shumë të mirë për në vazhdu karierën në ti, i uroj suksese shumë. E pse bre qati fshatit Dallasha ja s'mujt mi janë gjitë maraj? Po as po lidhja ashtu. Që është e kumë zëtë, që është rëve e bënë kësmet. Gjithja një fshati Shihretaj. Një përshëndet shumë edhe njëherë e përzejt për në ta unë zanën shumë të mërkullushëm, edhe këtë për herë parë për ndëgjej shumë mirë të të ndu. Faik, faleminderit shumë. Hajtë edhe një insert le ta dëgjon Faiku. Faleminderit shumë. Hajde Faik, për ty. Kujtë me njërë. Tung. Qyrti deshke dhe una në vrije, qysh në nejtë do të po e tyje. E mësia dit e hajde më zojne, se jam me të vetëm në stojne. Medvetun. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush për na përshëndet? Aulona Haziraj nga Gjermania. Hajde, Aulona, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Qysh po kaloni? Mirë, jo që shpëkalane. Mirë, prej kajt je ka Aulona? E jam nga Istogu. Edhe qka do më na thonë sëtë? Valla, dashta me përshëndet familjen Kosovë, dashta me përshëndet gjyshen, Nusha Haziraj e gjyshen. Alo, qëpa? Që janë në alove? Alo, Po, mirë më nxesi. mirë më nxesi, ta është prindi Aulonës. Hajde prindi Aulonës. Do shë me përshëndet juve, dhe Aulona Faleminderit. pak niksin me zmalu, po përshëndes edhe Emrosh Januzaj, Faleminderit. i cili këndon mirë, Po, ka këndu bjeshke në për qoshe në podrume në magazinet dhe të. bësave në tavan ka i here. Në sigurisë, se po në davanin në thëna që lojsh për magazine. Po, ki po vetë, qashtu. A do e përshëndes këto. E kush keti tash baba ja Aulonës, kush keti? Une, jam Hake Hazirë. Haki Haziri, mirë. Haki faleminderit shumë. Hajde, këtë mira. Hajde kaloni mirë. Tash, odat për i bojnë edhe në tavan. Na të qoshët të thyme. Po, pa i më thonë drejtën që mas porit në podinë të sonë që ja kom njësë. Se s'm leshin asë shpimë. Je lodh. Jo, po nuk deshin mrena, hajtë Këtë më s'na dash më bëzhur. plas të ja njës më kajt, hajt të hupi me një kongë. Qashtu nëshin ata më lorët e sonës të më dhej. Po, atë kujtohet kur ja ke njës pak më seriozisht. Po në shoqnin kulturo-artistike Hysni Zajmi Vrell. Dikun klasë dytë. Fillore, Po fillore. Edhe tani aty kemi vllau kun përpara, dhe mushi. shkojmë edhe me i kongë. Po. Me i kongë, jo, me i telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Kush për na përshëndet? po përshëndet Smajli për Kovrage.
Smolin nga Kovraga, mirë mëngjes Ismail. Mirë mëngjes edhe juve, ju përshëndes ty aty, emrushin shumë, Po, këngëtar i mirë, rapsod shumë i mirë, po pak vonja ka nisë me nxjerr veten se e desh më herët. edhe unë e kom këtë përshtypje Ismail. A, ki edhe ti këtë përshtypje? Përbes po. Unë po them ky po desh më ka herë, shumë më ka herë sepse ka zonë jashtëzakonisht mirë. Ka tonin e ka shumë mirë, kështu që po lejse, edhe tash nuk është volë. Ma mirë volë se kur, nash. Ma mirë volë se kur. Faleminderit Ismail. Nikon në dëgjova e ditë tina këtu, Cilën? me të ndete nuk e di emrin e kongës, mirë po si duket emrushi qësh më thonë, ma mjeshtër është i kongëve me tonë nalë, se sa me tonë tullë. Sepse e ka kapacitetin e zonit shumë të mirë, e kongë që kanë ritmin e ullë, po më duket nuk i shkojnë bashkë për stati. Atë kongë e këtë gju këtu në Fontona, po? Po, në Fontona. Se tash do t'jetë kësmet. Hisë më s'ki marak. Tu që e përshëndesë me ushin shumë, e dini me ushi kur jam dhëndër i faktikisht i tyne, i halës tyne. O, s'pas këtë qare, pe livdu, hajtë, vazhdo. Pasha zote nuk të livdoj për ata hishme për ti. Po hajtë, se si as ti si e ma burri fort se une, po hajtë se mira. Ani pra apelon që ashtu. Hajtë, ju përshëndes shumë. Ju përshëndes shumë dhe punë të marë. Faleminderit, shumë faleminderit. Po të mira kanë qenë këto kongë, ju përshëndes, po thot Ahmet Zeqira i Pegdozhanit. Po, valla. Pse prej klas dytë, ndërsa tash vetëm vitin që shkoj i kemi për një herë 2 kongë. Kem telefonat, s'dojnë më nalon më fol hiq. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Edhe juve? Ju përshëndes, janë Hysnia Peta nga Strelsi, ju përshëndes shumë, e përshëndes musafiri ju, ka një zotë mrekullueshëm. Hysnia kush i teti? Hysnia Petaj. Telefonoj për parën herë. Pse kështu Hysnia? Kam një dëshirë, e kam një urim shumë të veçantë sot. Po? Dëshirë. Të uroj gjyshës time 100 vjetorin sot. Sa? Kush 100 vjet. 100? Po. Gjyshe kia? Shëndet të mirë, dhe gjithat mirat e botës. Asë një gjyshe e mrekullueshme. Pritë tash kur të na thret të reja asaj, t'ja uron edhe ajo. Unë jam shumë lumtur të jam një të asaj. Po, se ti e ki gjyshe, normal. Emri më i mirë në botë është gjyshe. Hysnia, faleminderit shumë. Ju përshëndes shumë, aty në studio edhe musafirin tuaj. Faleminderit shumë, Lutfi Thaçi thot, bac përshëndetje, një herit e përshëndes këtë rapsod me një atëzë bilbili. Metem të ajo prej telefonata tjetër. Oj! Ku jetë Aziz? Që halloj ku jetë Hasan? Dë dojtë e mi, hoj një posha. Psa dhe këto ki doja? Sholësh bre. Po, si një pshale, po. Po, valla bash. Rat, më shtetinca se ti e janet. Pse mërë s'ka përbojone pse jem unë janet? Po që kom edhe doja dhe kom kujshi. Po. Veç da është më i përshëndet. Po. Edhe e me ushin, unë veç kom qef me dit i kujna është Januzaj. I Beqir Zeks. Po. Unë jam asa në me ushi Gavrela, e të përshëndes kështu përzëmërsisht apet. Edhe mbarë familjen Januzaj aty, të madhe të vogël. Faleminderit Hasan shumë. Hajde përshëndetje për Hasan Beqira nga Gavrela. Po. Apo të kujtuhet. Po. Do shta më thonë, ja falë vetit këtë loj pauze prej klas 2, mosh 10 vjeqare, dejta është saj ke bo 62. Po, nga të 62. 62-ve. Vish me 2 kongë. Të mirë filta, kështu, ti ke kënu në përroda. Që to është problemi se... Të kanë poplit në gjojnë si rapsot. Pavarësisht ty në 2 kongëve. Po, është e vërtet, unë edhe në Zvicër jam shkut në fund vitit 95, kom ne deri në 2000. Edhe atje kom kënu në përshërsi ndryshme edhe mas jemi këthy këtu, kemi kënu shumë në për dasma, në për roda, në për festivalet ndryshme kemi morë pjesë, po
Qërët, kjo puna e ngjëzime, do të me gjithë, më falë, do të me gjithë njeri vetën, bre. Unë e kam marrë pjesën në rënje tona me një kongë, kemi pa pas një kongë. Se u dashke qashtu një kongë pak ma të vjetë, me një kongë të ma gjarë pasë. Bashkë kemi një kongë. Po e di, po dhe shumë mirë, për besë ki kënu. Qërë brajona që ato ma gjarë pasë, prej më rushit. Po, mos se tash dok na shumë i ri aty. Po më vje gjunati s'ka vetë lidhje vetë. nashta, jo ta përkujton pa kohën e shkume. Në mush me gjithë të rënje tona ma gjarë pasha prej më rushit. Edhe? Po këto kongët folklorike nashta dikujna i doken si janë thjeshta. Po këto janë shumë ma problem, si qito kongët e ritmike që po i bojnë, pishojmë qëre, kur po i bojnë për çdo ditë, i bojnë një kongëtar 50 kongë. Apo kuptën diçka. 10 albume. 10 albume. Veç i rrotullon, herë janë nis pejt mbromës fjalë del përpara, herë përpara. Krejt aty në strofë të ki, në strofë. Nuk do me nënçmu, kur gjojnës. Po këto kongë folklorike nigohen me shumë, që është më thonë, gjdo detaj aty shije. Konga historike është një rrethim i plot. Një rrethim i plot. E ka fillimin, zhvillimin, Po dhe përfundimin. kjo konga për bjeshtë. Hajtë të ndëgjojmë që to shuj një herë. Në diskon të shoga. Jo me vogël pa jam sot e ti. Isha pasëm goshin me Goshin? Nale mëre. Kishe të shogen. Lili edhe se tash është interesant. Lili! Nanja! Nanja! Goshen, tha. Edhe, metëm të kjo kongë, me kone ke knu që to? Me Demushin edhe me Arni Rezin. Demushi është vllogu, ja? Po, Demushi. Arni Reza është nga fshati Cerse. Po. Bashkë. Metëm të projektet që i ki për këtë vit. Projektet për këtë vit për programin e vitit 3, ka me pas diçka resi, po vetëm me modhin Rifat Berisha. Se nuk mujt ashtë mu këthy mrapa. Mu më pëlqenjë këngët kështu, e jo treta, shumë mirë, zemra të nuft e jetofsh gjatë me këtë zonë, për në thot një drenicake, Dita Bajraktari. Faleminderit, respekt. A petë kënë telefon. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje për juve në studio edhe për mësafirin e juaj. Po, faleminderit shumë. Jam Florentina nga Gjilani. Po, Florentina nga Gjilani? Si po kaloni? Shumë bukur, po ju? Një faleminderit të shoqërinë e juve. Florentina, Urna. gjemt e Gjilonit hanë gjath me gjishta. Edhe një herë? Gjemt e Gjilonit hanë gjath me gjishta. A thonë që A shtu? po e vërtet, edhe gjemt, jo gjemt. Ja, gjemt, jo, gjemt, letash. Po shumë e vërtet e përdorin shumë gjëhin. Hajde Florentina më së tengoj. Po du me përshëndet mësafirin e juj, njerit të zakun tem. Po du me i uru shumë suksesën, vazhdem. Gjithmonë prej fmi kur kom qenë, e kom paramendu që këkënon mirë, edhe po na e dëshmon dita. Dhe po du një petaj me atë regu e mlushës të tia e tim, shikni edhe
Këta qëtë më shku shumë shatë, edhe mami gjithmonë vazhdoj ka atë, hajte po shkojnë të tezja. Jo, se frika isha pas prej baktive, hajde të zake se kom elefant, kom dene, kom krejti, ma shtrojke dhe të shta në shku. Kur shkoj sa atje, ku është telefondi, ka elefant, veç deri sa shkoj sa atje, ma shtrojke. Pas sa ko. Veç edhe qatë elefante kem pas më u, të tjerë di kem. Jo, knaq shumë, jam shumë i shprisa, i përshëndet shumë, pas rëthona atë koha jemi largu pas të largë, po prapë të pratë e kam pas babën fantastik, se tezën s'kom vjen me livdu, është e ta dhe mësushme, edhe jam të lakë një, edhe vajzat i ko ashtu të lakë një, dhe që dëshiroj shumë sukses, e më parete të zashë apshe për të tjellë dhe në gjilanë. Faleminderit shumë. Florentin, faleminderit. Ju përshëndet shumë. E mrush më të ndalë, vazhdo, që se e dëshiren, andrën, se e ki pas gjithmonë, se unë jëm pas shumë e rejtë të ti, gjithmonë e ki pas andrë, vazhdo më të ndalë atë njërë. Shumë të qëtë për ti. Faleminderit. Florentin, faleminderit shumë. Përshëndetove për ti gatizet edhe për ti stafim. Shumë faleminderit. Të ditë vikende, shumë Të faleminderit. Përshëndetje për ty Zëqe Mehmetaj dhe mysafirin në studio, mikun dhe kolegun tim të ndërruar, Emrush Januzaj, i cili vërtet ka një zë shumë të mirë dhe melankolik në thot Dritan Bajramaj. Respekt për Dritan. Pak në lejher ti jenë burga? Po. Në pu, jenë burg. Po dhe. Nestra po i boj 20 vjetë. 20 vjetë? 20 vjetë që punojnë në burg, që bëjmë korrektus. Bashkë me Dritonin që është një djallë për mërë. A për njën Driton? Për një shumë mirë. E ka pas një babë shumë të mirë, në aty kemi knun, në shpit tyne shumë, jenë shumë i këpritësa, jenë shumë njerëz një familje. Që shka përve me Bajram, ha? Bajram. Ajo konë ma burri mirë se Driton. Uk. A uk, po bravo. Uk e ka pas. Uk, bravo, uk. Ajo konë ma burri mirë. Vallahi nuk ka pas asë burri. Shumë e kom dashtë. E ka pas një vallëzim dyshe, që kërkush ma, unë e kërkon ma mirë se kom po. E kom po në lasdrim, por në vallëzim, këtë vallëzimin dyshe që... Ta mund me takt. Me takt në shpë. Vallahi, kur s'mi ishët për i sy. E Dritoni, ja. Edhe Dritoni, po, si kur aja asë njën, nuk i ka pas hi, du të me të pas hi jesë dhe Që por... unë së pas nga po kur. Ja, unë e kom po, edhe më ka kënosh shpirt. Uka, mirë. Kjo është kongë e re, po kjo është realizume edhe me spot, kështu që nëse... Bacizesh, mos vjen i njoti që po e përmend Gashin, para shale, respekt për thot din Gashi. Pa qëta leo din kur e për këndija, qëta leo dhe pik. Po ty din të përshëndes shumë. Zek Januzaj e përshëndes shumë, bacin e bekave, dhe unë të ona rejita sukses. Kush e këta? Këta jenë fëmija e vllaut malë, që i du ti për shumë, jenë 3 njak. 3 njak? 3 njak. E të që më si përmen shalin, 3. Një djale 2 qika. Një për i herë, vërt edhe, tash për 2 vjetë o krymu. Ishalla në olë zoti, se batë qështu edhe 2 herë, edhe ku më nejnë atani. Gjevat Avdyla i përshëndetje Bacizeqë, ju përshëndes një herit e përshëndes kolegun tim dhe jaronin tim, je një këngëtar i mrekullueshëm nga Gjevat Avdyla. Gjevat, faleminderit, është kemi shumë mesazhe, kemi dhe më namet konga pe promovu, i që lombi dit tjetër. Që është ti kesh punë, për sot është për vjetorin të njerit. Ja, nuk do të lom pikrisht dhe për këtë arsye kemi organizu son Shaban Kaliçonaj, të fik plona nga vushtria, thot përshëndetje për gjithë, nga vushtria të fik plona. Në nëse kemi ndë një pyetje dikun nga dëgjuesit ton, Dorak Berisha, që ka po thot pashkon ki, përshëndetje o zeci madh respekt, apo e kthen edhe një herë breqat kong pashkon ki. Pashkon ki, vëllaj s'kom kërkon, në una ka dek, baba ka dek, grune kom po gra po ka boltash, tash cilën kong për lyp kjo a thue.
Me bo A, që bërë ato të një bjesh, gru që së dhe. kur gjo. Që ato të bjesh, që atë kongën e bjesh si herë. Po të që do da falë me shnet, atë po sa hajrin. Po shkojmë te kënga cilën do ta promovujem sot, se pas kem kalu kohën e rregull, atë shkoj shpejt koha. Valloj po. Shumë shpejt. Mirë. Më konë më shku orari punës në burg që shtu. Kishe punu 2 ndrime. Është fjala për këngën që i kushtohet Enver Nicajt. Tham një familjar i mirë, një familjar i kujdesshëm, një djalë i mirë, i urt, punëtor, edhe i shoqërueshëm. Qysh është ideja për me bo këtë këngë për Enverin? Po Enveri ka qenë një burr i mirë, një shok i mirë, që e tha edhe ti, një njeri i mirë, edhe krejt ideja erdhë që qëre, na e patëm fatin të mirë apo të keq me pas luftën e fundit, patëm shumë dëshmor, patëm shumë heroj, patëm shumë viktima të luftës, po nuk do të thotë mos mi këndu edhe një krye familjarit të mirë, një njeri të mirë, një shtëpianiku të mirë, i cili e ka rujt familjen, e ka rujt ekonominë familjare, ja kemi po hojrën edhe na, njerëz tjerë me veprimtarin që është mo raj, edhe pse mos me... Një familjari model për tjerë, që duhet mu qeveris një familje. Ajo është, sepse familja është celule e parë shtetit. Unë e mendoj, që me rujt një familje të shnosh, është edhe patriotizëm, është edhe qka dush mund është me qujtë. Kështu që krejt ideja është që tu si është konë si njeri shembol për edhe familja atyne, edhe aj vetë personalisht. Tekstin the e ka bori Fat Berisha? Tekstin e ka bori Fat Berisha, muzikën Drinori. Po, e pse u përzgjodhe bashkë me kënu? Melodin. Po tash kjo ka qenë pak kërkesë edhe e familjarve, po edhe e vetë Rifatit. Ka mendu se moj një përshtatë, me zonë që sa i kongë. A je i knoqën me kongën? Unë shumë, për vetë jem shumë i knoqën, se është e punu me mjeshtërisht. Unë e menoj që është e punu me shumë mirë, edhe nuk... Mas të projmë tash, për Rifati nuk të lenë me dabu. Nuk i shonë me dalë për i rrugët. Kur qëtë në binarë, mo me sutut. Atëhere... është realizume dhe spoti i kësaj këngë, bashkë në bjeshken e ti, në stonin e ti, në venin e ti ku aj ka jetu, ka punu. Unë menoj që është një këngë elegji, një këngë e mirë. Qërim Dajaki thotë e përshëndes edhe respekt për musafirin që keni në studio. Faleminderit, respekt. Elez Hulaj thotë në vetëm pak. Mundi mu taku për 50 euro t'i kom borç për qatë familjen që i pat shumë fmi t'i kom premtu, po thot Elez Hulaj. Elez stafi do t'jetë gjatë që ditës kësajde, edhe i ke premtu faleminderit. Respekt zonin pushke paske shumë për ju afrejsh Rifat Berishës, po thot Shaban Kaliqoni. Ju rrit njëra ti, faleminderit. Përshëndetje, Zeqo, edhe mos folë se dënohësh, po thot Elez Hulaj. Përse Elez e komësos mi bajt tana. Sadria Halilovic, të përshëndes ty Zeq, edhe jaronin tem e mrush Janosi. Përshëndetje edhe për Sadri Burë. Sadria ma bike do kos par vjeti një herë. Nuk o vakti i kosit, o në zeti i Pa madhë. tomël vla, bërë tomël e pi qashtune. Vetë mundoni, o zheg i madhë. Më dishala deku në mjenë. Ti do më bajt kasavet mua. Detë fladitet pak së të kisha thonë më njëne. A u vjem marre 100 qaban të stogut gjim,
e më mpru mu kos jogurt grek pej suedije. Pej suedije më pru jogurtin, e 100 që ban një stok, e 20. Po, po. Po, dhëtë me pas, dhëtë me qitë më shit, Tomën. Kose, Tomën. Po, kose. Ha, ti për la bjen ka herë, ka i lavar, po. Që ta nërmenja me përfundu që tu na, e me ndëgju kohën. Ti e din aty. Unë mendoj që kem kalu shumë mirë, faleminderit që na ke dhënë këtë mundësi, se është qërë na duhet me pas edhe një faleminderim shumë të veçantë se pa marrë parasysh ato këngë sa janë dalë të mira, po të mos ishin promovu në radio televizionin Fontana, nuk e kishin pas këtë jehun që e kanë. Po që mu për befason për shembull ai kalicioni pej që tu qka kjo cerce, thot për herë parë për e dëgjoj. Unë me djume, cili do që ta jep mundësin kontarit gjithsesi, me dëgju në Gjiljan, me dëgju në Lipjan, a njeve në Lipjan. Qashtu. Ti mundet me të gjofti stogu, po është për neve, është shumë e mirë kjo. Me knasin ma të madhe. Me djumë. Na po të presim edhe me ndonjë kohë tjetër 3. Kësaj radhe ta dëgjojmë për herë të parë, audienca do ta dëgjoj këngën për Enver Nicin, e kënduar nga Emrosh Januzaj. Edhe Emrosh Dema është burri mirë, fort. Nuk thash unë. E du shumë. Unë nuk thash. Ti thuja po shkojrin. Unë e du shumë. Ti ja po shkojrin. Se emnin e tina e kom. A, vish hatri emni? Bash emnin e tina. Aso. Pra Emrosh Januzaj, autori tekstit Rifat Berisha, edhe profesor Drinor Zymberi, autori muzikë së kësaj këngë. Ta dëgjojmë këngën, u përshëndesim, edhe miru dëgjofshim dhe miru takofshim nesër me Zymerin. Unë e qao papa. Miru pafshim, gjim sylaj, miru pafshim edhe me juve, edhe me kret juve me që dhe dëgjus në romë.